Shyhretja e nis ditën me myzhde, sapo dha dy lajme të mëdha që e gëzuan shumë atë. Shyhretja Behluli është një ndër këngëtarët më të dashura për publikun tonë. Ajo vazhdimisht sjell projekte të ndryshme dhe të bukura muzikore. Së fundmi, ajo ka sjellur një këngë kushtuar nipit e saj e një tjetër bashkëpunim me Meden. Por, sot ajo qenë ka zgjuar me lajme të mira, sepse njëra këngë e saj ka arritur 1 milion klikime, ndërkaq tjetra 2 milion. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.